Shkëndija gjithmonë e kërkon finalin e kupës. Besoj që e merituam ta fitojmë lojën. Shumë herët i shënuam gollat dhe pjesën e dytë e menaxhuam lojën. Dhe me merit e kaluam turën. Ke shënuar golin e parë në fanellën e Shkëndijës. I kënaqur për këtë fakt? Shumë, tepër i kënaqur. Shpresoj të vazhdoj kështu. E din që ka ndodhur diçka rastësisht. E mban në shpinë numrin 28 ndërsa ke shënuar pikërisht në minutën e 28. E di këtë koincidencë? Jo, rastësisht. Dhe ama bukur. Ka ndodhur bukur, a? Ka ndodhur bukur, kështu. Omar, ky gol beson që do të jetë një shtytje për të vazhduar me punën edhe më tej në të ardhmen të shënosh edhe më shumë gola? Po, sigurisht se po. Do të luftohet për fanellën e Shkëndijës. Nuk do mbetëm kështu. Duhet vetëm të punoj dhe të shënoj ala më shumë golla.